Lojë shpërblyse. Interex. Ma që s'keni pas lojë shpërblyse në përdyje. E, pa, pra, loja shpërblyse e Interexit, shka jep? A m'ja nis pi detit, a m'ja nis pi 165 shpërblimeve me para cash, 100, 200, 500, një mishe. Okej, mas e ngjitem në dy iPhone 16 Pro Max, dy motocikleta elektrike. Jas në jetë hiq. Bum, bum, në për në grop, a s'ka faj aty, asfalti keq. Dy vetura T-Roc, treja e nejlona, që shi ka bo nona. Dhe me treja, dy vetura T-Roc i jep Interex, edhe ti qëtu në banesë tonë në det. Lojë shpërblyse organizuar nga Interex. Pra, blej nga produktet e brendeve pjesëmarrëse që janë aty që marrin pjesë në dhënien e shpërblimeve, e plotëson kuponin edhe hyn në lojë edhe mundësitë e fitimit i ki veç pret. Up, thirren. Interex e bën këtë punë. Sa më shumë kupona, aq më shumë mundësi për të fituar. Kjo kuptohet edhe është e lehtë, që mush kuponin klop aty prej të shtëpi edhe mallin e ke ble. Me çmimet lira, ekstra mirë, ekstra lirë, në Interex. Me 26 maj, finalja. Yes! Faleminderit shumë Interex dhe faleminderit Bek Berisha për bisedën shqip të pastër, pa hile, knaq na ka. Që shte ke the përrin ushtarët e rrëth, s'ka faj, se qotë gjithë kushi i shanë ushtrin, ma zë ma keq për ne. Arben shka bone, Qelë është? u këshyra në pas qyre, por es, thash, kush o mërë ky bukur është? Ti ishe kon. E mirë keq kjo Teo, e shkurt, nuk kesh e Teo, po të kallëzoj mas te kush ka me pi kafe. Ki me bati. Sha të dok Beka? Që të shtën si libër e qelën, këtë. Po, mërë bo. Që është që është dytë më konë gjithë kush. Qaj që i e vlo, s'del. Arben, i kemi 10 pyetje pa blok jam. Hajde. Që kjo para mu mund do kështirë. Me P, sport akrobatik ku sportistët përpiqen të kalojnë nga një pikë në tjetër në mënyrë më të shpejtë, më efikase në të mundshme, pa pajisje ndihmëse, në për lona, në për bandera, në për Parkour e adhuroj, kështu kur ti shoh e këqyri njerëzit. Flakru më një ku pishaj për kësem Po, pi banesës. si elastik janë, a? Në shtyll atje, në gup. Pi shtyllës po hypin mojet banesës, në për balkona, në për... Më se në më filma vizatimorë që ata jo. Ja, ja, au, qysh gjuhen, qysh... Fort Kur nuk triba. vjen kështu, po gjithë vjen Pa, ti pa, qysh pa, të pa, rrotullu tu. Cili është liqeni më i madh për nga sipërfaqja në Kosovë? Në Kosovë, Ujmani. Ujmani, bravo. S. Brendi i veturave suedeze me bazë në Trollhättan. S-A-A-B. Saab. Edhe aeroplana marojnë ta. Cili është vendi shteti më i vizituar në botë sipas numrit të turistëve? Shka ta marrë vendja? Amerika, New York. Shteti. S'është Amerika, është në Evropë, një shtet, statistikat që shto thojnë. Ball është Italia, po Franca është. Franca. Shumë interesant. Italia ka ta kthen kryt, arkitekturë superiore. Shumë interesant. Edhe turista ka ta kthej shkryt. Pa. Plot. Në Romë, një 5-6 herë më konë, në stop turista me aparata me... Po çfarë vendi Roma? Se edhe në Itali është një Roma, a din? Kalon për shtypje shumë Roma. Pa, kur si më konë? Një konë, një konë. Vjet dhe për herë të parë në koncert Floydave. Floydau. Kë! Varg i madh kafshësh të ngarkuara për udhëtime të largëta, varg njerëzish, automjetesh e tjera që lëvizin në të njëjtin drejtim. Hajt bab. Që sa shumë mësova, po pres deri në fund se dita më herët, Po, karavan. Në të luaj njerëzit, po pra. Bravo. Me D në cilin qytet ndodhet Universiteti Aleksandër Moisiu? Durah, Durs. Dyrah ose Dyrah, Durs. Me P Arben shkëlqim adrit në ngjyrë si të arit. Pa, me praru. Me praru. Dora ju të të praru. Shumë shqip ndoket që kjo fjalë. Ari mi praru. Bendi britanik i veshjeve luksoze me bazë në Londër me shkronjën B. Burberry. Po që shi kanë Arben ato? Që se kjo? Bullova. A mi vazhdu pyetje se qëta a di që e din. Po, Ishte produkti i parë që u reklamu në televizion. A ke ditë qëta bile? Jo. Produkti i parë që u reklamu në televizion Kon Bullova. Shka është? Orë është. Orë. Edhe e kum porosit. Bash Bullova? Bash. I tregova. Very good. Me i, enë metali me vegë, me grykë të ngushtë, kështu e me lëfyt për të zier çaj. Ibrik. Veç, okej, ibriki jo veç për çaj. Ibriki është edhe për ujë mundet. Po, edhe ujë mundesh me. Ja, përdorim pra si xhegim i thojmë na. Po, xhegimi është në çaj. Drejtshkrim, jo diktim, ah. diçka tjetër, ani de, që në të lujnë. Qëndresa sonte me ne shikues të nderuar, që kreshën i kemi atje. Valbushi ku a? Në Zvicër, me filarmoni. Shtatzani ma të ronë se Valbushi. Një javë e ka shtatzani. Qërë tash Arben, shenjë pikësimi në trajtën një, që ku i ki poshtë shenjat e pikësimit, okay, ku cila shenjë e pikësimit i përgjigjet qatij përkufizimi. Okay. Lexo, shenjë pikësimi në trajtën e një vize pingule me një pikë përposh, që vihet në fund të një fjalie ose të një fjale, kur shprehet një urdhër ose një gjendje emocionale e folësit, habi, frikë, dëshirë, urdhër e tjera. Cila shkon aty? Shenjë pikësimi në trajtën e një vize pingule me një pikë, pikë çuditëse vlla. Pikë çuditëse vlla, ta vesim. Menjëherë në start, po. Regjin, pikë çuditja, bravo. Numër 2, po rrim pak te shenjat e pikësimit. Lexo vetë. Shenjë pikësimi e përbërë nga dy vija të harkuara ose të thyera, brenda të cilave përfshihen fjalë ose fraza sqaruese, Veprime matematike etj. I ka qëto, kështu që i bëjmë na, si... Kqyre mirë. Dhe me dy vija. Nga dy vija. A, dy vija harkuara, të harkuara. Klapa, ta shohim. Hajde, basa Olt ose Olt e fëni. Klapat. Klapat. Edhe një detyrë e kemi. Shenjë pikësimi që tregon një pushim më të gjatë se presja. Më të gjatë. Po të presja, Arben, kur lexojmë, është nuk ka pushim i madh, i gjatë. A dele, ë, ngrit zonin pak. Tre pika. Tre pika kur vazhdon diçka. Et cetera. Kqyri poshtë, cila po të ndihmon? Pikësimi që tregon një pushim më të gjatë se presja. Pushim më të gjatë se presja. Pik presje. Pik presje. A pa ta? Qyre? S'e pash. E, s'e ki pa. S'e kum pa, më fal. S'e ki pa, s'e E, si kum qitë. Prit pak kemi kësi, pak pushim, akrobacionet Arbenit, kqyrni çfarë syza Arbeni ka ble. Veç kqyrni. Ku qysh po të shohë? Që, për me spitë se gjithë i ka vlu mrapsht ky syzat, tash ja kanë bo të majtin tromollak, djathtin katror. Se gjithë i vënë këtë dallash. Veç për inatit do krokodilave i ku marrë. Bravo, si po ca. Artisti ja, s'di pse s'po të marrin ty me reklamu sene. Je konë besa. Detyra 3, çka po thot? Intuit. Këngë ku përmendet uji, lumi, liqeni, deti, oqeani. Oceano. O ti deto. Saran? Uji mjende, tana. Me det, s'pe dini moa? Me det. Që ato këmë? Po më reko. Qysh për me det, s'pe dini moa? Eja me detin, eja. Eja me po. Eja me diellin, më doket është e. Eja me detin, e bre. Se detin ky e kënon. Ah, okej. Ky e kënon me detin. Bregu detit. Tu i shetit. Masnej? Po, bravo. Uh, me lumë, ça ka me lumë? Kroi i fshatit tonë ajo është, s'ko ka lum. Po kroi. Liqeni me liqen, kal. A kanë ato burime kërku. Po që po, ujë po ka dhe ujë ku kanë lojë. Po, po. Tash për shoh. Okej. Lumit të fshatit tim. Bravo po. Qëndres, po. A dhe dhe, mase po thuni, e ka kaplu tallavaja, që ku keni shansën me kallzu këngë të bukura. Okej, okej, që s'po na vinë me, se s'është puna që s'i dim. Që ke një të dua sa oqeani, është diçka një farë. Domethonë shumë, qaq shumë. Tha se oqeani paqësor, ma i madh. Ja, s'e di. Hajde, me cilën është për syme? Bregu detit tu shetit. Takova një vajzë të re. Kur e kanë shkërë me qikë, ju ka lypi banesë me qeraja. Kur erdhe, sot sa ba autobusi na ka pru trollafshëm. Intuit 2. A peta? Po dhe dy copa i kemi gjithmonë. Fobi. Prej lartësisë. Frika nga? Lartësia. Qëllonja nga lartësia. Lartësia. Okej, frika, klaustrofobia për vene me... Liftave këtu në... Lufta. Frigorifer ku t'hinë për shembull, ke pa që strihet. Po. Po ka edhe dikush... Gjoni frikën nga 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 kafshët, insektet. Nga gruaja, nga insektet, nga gruaja, nga gruaja, Fobia për smundjeve. po Qysh ke? hipokondria. Hipokondria, po. Sot e kom përmend. Hajde me diçka që se mjekun duhem tem. na fort. Vdekja. Vdekje pse nuk e dojmë fort ose dojmë hiç. Frika prej punës. Frika prej punës të Omani është është truri i oksigjenit. Ergofobia quhet. Frika nga puna, s'du me punu vlla. Hajde teme lirë, cili personalitet i njohur shqiptar, këngëtar, e, pi lypim, apet një mon nëjson që kjo? Zare, a, kjo është... E di Eda Zari. Eda Zari. Ta shohim e kem qëllu? Bravo. Që fotografi me siguri e ka bo Avni Selmani, pa thëmë. Ja, Avni Selmani ose Avni Fadil Selmani Berisha. e kemi shok e njëri gjithmonë harron me i lavdu shok të vet të dashur të kujtu që publiku e din. Avni Selmani, fotograf top shqiptar. Avnia, loqka jonë. Hajde ta gjejmë tjetrën. Ish president. Ah, Bamir Topi. Bamir Topi, këtë janë të leta të lezetshme. Okej, super. Tjetra? Këngëtare. Besa Kokëdhima. Besa Kokëdhima. Ta këqyri tash tjetër shka kemi? Po, e, ja 4 5 të zërshme i heka. Ahmet Zogu. Ahmet Zogu. Ju thëshë më janë të meshëm të atë oksigjenit, ta thëshim prom jo jo s'janë. Tjetër, Ah, Dhurata Dora. bravo. Xhemil, javën tjetër, bërë në dëshësi. Se i ki do malifeti. Tjetra, futbolist. Po, Kumbulla është... Po, pidi unë që o kumbull, po emrin që ka se. S'ja Me di... më. Ma, Marash Kumbulla. Kumbulla, po. Tjetër? Moderatore. Po. Femën, qik të beh. A u kun këtu, a? Ja, së konë. Jo, okej. E Shqipnis. Bariu. Ja, s'e di. Hajde, afër jeni. Jo, Bariu, po. Barisha. Jo. Qoboni, a? Jo. Eni Qoboni, a? Po da, o moderatora, po në do emisione, am do ka, është moderator, edhe aty në gjysh këshë s'di shka jeni rre, pse jeni rre, heke rrypin, deshi klina, s'di shka bojnë. Po. Edhe e fundit, lodhni kryt mirë, këngëtare. Llapa kam i ditë. Shqiponja. Mas po e dush me gjetë shka është, që kjo Shpani, mas nej, A Shqiponjë? nuk të thëm po, A jo, a? as jo. Skiftera. Këngëtare e Shqipnis, Moti. High class, jo shumë Moti. Okej, Shpania, ko ka me Veriu nefa. Shqipnis. Amni. Çfarë shpendi është ky? Fatime Sokoli. Ama se pas ka me emën, okej, nëse unë u koncentrua në emën mu kun. Ja, Mbi ja. emni Sokoli, Krejt okej, i kemi okej, pas me okej. mbi emën. Okej. Dhurata Dora ke Dora. Po, po, po. Çfarë po. tjetër aty? Po, Zari, unë, edhe Zari. unë, unë po them, e po ata në kry me gjithë Çfarë pat e marr? Çka e shkruva Osmanin e Stupcave, për me qetë Remzi Osmanin. Masnej e bona po, hajt, thash, Qamilin e vogël për me qetë Bujar Qamilin. Aha, Po okay. Qamili i vogël, Po. ose Sevdain Qamili, po s'u përshtatke. E tjera, tjera. Xhemili na bon javën tjetër do, si se në krat. E, faleminderit për ëmbëlsinë, a? Po. Po, dhe pse jo? Mi ka Na sjell pru- syt. Motra Xhemilit, qysh e pa të emnin firma Xhemil? Ginger. Ginger. Bi që na knaq. Herën tjetër bjeri dy parti. Një, thuj s'ka mo, edhe do i fshe. Nuk dihet në kerr kom hala. Qëta është vi me ta shty kerrin. Matematik, kap një lapsat. 1, 4, 7, 9, për dina të detyrën që e bëjshim, nxerr një 16. Plus, minus, krejt me Si si bo. farë trika, jo, këshe 4, Hajtë lop një më Plus plus, 7, 11, Si o mirë një. diçka. 1, 4, 7, 9, 16 gjeni. Që që një kokan edhe kështu. 7 herë 4, 28, s'po bëjka. Kush e gjeti? Po, 14 minus 7. Ku pishe 14? A mu e s'mi me bo 14 a? Një ma? Një 4. Jo, loshka. Se, Po, operacioni matematikor aty ne i plosa në i A, për qef tonin, a? 14 minus 7, bëjnë 7, plus 9. Ta pranojmë në aspektin artistik. Okej, faleminderit. Shkojmë Sa është në në të nënë aritmetik. tjerë. Hajtë aritmetik A, që gjetët? lopën e kom për aritmetik. 9 në 7, 63. Nuk o keq si ide, 97, 63. 63. Edhe me bu 64, mos e pjesëtim për 4, a? Bravo. Po. Dy syzq. Jo dy ftysh, dy syzq. Dy syzë. 97, 63, 63 plus 1, 64, 64, pjesëtim për 4 bojnë 16. Very, very good. E, tash i përshkojmë udhëtari, ose Voyager. Ku none? Ky qytet që po kërkojmë ndodhet 774 km vija ajrore larg nga Tirana dhe është i njohur për arkitekturën mesjetare, po ashtu për njërin nga universitetet më të vjetra në botë. Go! Pi Tiranës u nisëm, hajt bab. Ky veti për e nis. Ku po shkon? Me shku në Itali. Në Bolonjë me shku. Që ata e di pi pytjes. Kështu, asnjëherë nuk kom fluturu pi Tiranës dhe në Bolonjë. Ta shohim zgjidhjen? Po e di pi pytjes që e bone. Logna Itali. Itali. Qyteti që po kërkojmë është 1244 km vijë ajrore larg nga Tirana dhe këtu gjendet Gjykata Evropiane e të Drejtave të Njeriut. Okej. Let's go. Në pash benzin fort fryje për Francë. Po. Dhe që aty, dhe shkojmë te, Cili qytet? po e di, po, po pres, A, pi dina? me lujt, po. Bravo. Po, pi pytjes, Strasburg. Pi pyetjes dhe për çato pyetja Okej. me të nimu bra. Ta shohim. Qështu, Perfekt. Qyteti numër 3 është 1406 km prej Tiranës vija ajrore, së bashku me Brukselin, Frankfurtin dhe Strasburgun, është njëri nga kryeqytetet e Bashkimit Evropian për shkak të institucioneve të shumta evropiane që gjendet në atë qytet. Ku o të shku? Let's go. Transporti publik o pa pare. Standardi shumë i nalt. Luxemburg. Luxemburg. Se menova për Flaman, mos po, mos po do me thonë Belgjika që janë... Uh, Beneluxia? Po, Beneluxi. Po, Frankfurti Hajde ma qytetin hupi tjetër ta lypim. 2254 kilometra prej Tiranës dhe është i njohur për arkitekturën, historinë, flamenkon e plotësën e tjera, Spanjë, po. po ashtu është qyteti më i madh në rajonin e Andaluzisë, që ku po shkon. Se është Andaluzia, atëherë është Valencia. Të shohim. Andaluzia. Po është Valencia, a? Kqyre mirë, Arben, nëse e din ku o Valencia, nëse e din ku o kjo tjetra. Jo, jo, e di pi pyetjes që e bunë, se kështu... Ja. Jo, a? Sevilla. Borussia Sevillës, dashta me thonë. A ka po, Borussia Sevillës? Berberi Sevilla. A Real Sevilla, qysh është a? Real Betis. Edhe fundit, Edhe Berberi Sevillës. Let's go, po. 2158 km Arben, pi Tiranës njihet si qyteti Tiger, apo dhe Tiger City. Për shkak të motit të ftoft, ndërsa dikur emrin e kishte Kristiania. Kqyre ku po shkon. Duhet me jap informacione rreth atij kryeqyteti në këtë rast, edhe kqyr ku po nalet. Where is this? Më duket si Suedia, është Oslo? Suedi. A dalim në Stockholm, Suedi që dënë, Göteborg e ka? A, po, a? Suedi, ma si po thu. Ti tha Oslo në Suedi. Po, Oslo. Je habit. Po. Edhe pse jam konë, edhe në Oslo, edhe në Stockholm, edhe në Turku jam konë, Helsinki jo. 13 orë kena bo pi Stockholmit deri në Turku. Me kerr me ka li. Jo, n'uj. Tu e thy akllin. Anije. E pas këtë thy akllin, a? Po. Bravo. Shka vjen mas kësaj loje? Asociacion. Po me lyt me shokin tem. Me kon? Me Cea. Me të omanin, a? Dhe bukurosha. Shihemi.